Në një raport të hartuar nga Uda Ekonomika Amerikane në Kosovë, thuhet se 98% e bizneseve në vend e vlerësojnë korrupsionin si problem serioz, ndërsa faktorët që mundësojnë këtë janë sundimi i dobët i ligjit dhe mungesa vullnetit politik për të luftuar korrupsionin. Këto të dhëno bën të ditura gjatë publikimit të orientimit me titull Studim mbi perceptimin e korrupsionit, në të cilën janë anketuar 214 biznese nga sektorë të ndryshëm. Se sfida kryesore e identifikuar ka qenë sistemi gjyqësor jo efikas. Do të thotë i jepet një rëndësitet e madhe sundimit të ligjit në vend. Mirë po, ajo që ka është edhe ndoshta edhe më shqetësuese është që sfida e dytë kryesore është identifikuar edhe prania e gjartë e korrupsionit. Raporti nxjerr në pas se 75% e bizneseve besojnë që korrupsioni në Kosovë është sistematik, ndërsa ai nuk ka ndryshuar shumë gjatë 5 viteve të fundit. 48% e bizneseve thonë se janë përballur me korrupsion posaçërisht në ministritë e linjës dhe kompanitë publike, ndërsa rreth 15% e tyre kanë raportuar rastet e korrupsionit. Me qenë se është një numër shumë i vogël i bizneseve që kanë raportuar rastet, i kemi pyet edhe arsyet mbi pas këtij hezitimi. Edhe opcioni më i shpesht i zgjedhur është që nga frika e hakmarrjes nga institucioni në cilin ka ndodhur ky rast në të ardhmen. Në raport thuhet se të shumica bizneseve perceptimi i tyre mbi korrupsionin buron në mas të madhe nga përvoja partnerëve ose miqve ose nga përvoja personale. Në mas të madhe perceptimi më i lartë për korrupsionin mesin e bizneseve ka qenë në sistem gjyqësor, në gjykatat, kur dihet që gjykatat duhen me qenë ato që kanë me luftu korrupsionin. Rezultati i tillë është jashtëzakonisht shqetësues. Si institucioni i dytë me perceptimin më të lartë të korrupsionit ka dalë organi i pavarur i prokurimit, për cilën nga ndërmarrjet publike, prokuroria, komunat dhe kështu me radhë. Drejtori i Udës Ekonomike Amerikane në Kosovë, Arjan Zeka, thotë se pasojat e korrupsionit përjetohen çdo ditë nga bizneset. Bizneset si askush tjetër në këtë shoqëri e nënshtrojnë rregullave të lojës që i bënon korrupsionin. Disa prej tyre, pse dëshirojnë të krijojnë përfitime individuale apo biznesore, shumë të tjerë, për shkak se kjo mbetet shpeshherë e vetmja mënyrë mbijetesës të tregut. Ministri i Drejtësisë Abelard Tahiri tha se nëpërmjet ndryshimeve ligjore dhe kodit të procedurës penale pritet të rriten masat kundër korrupsionit. Njerësi në këto dy kode është përfshira e rekomandimit të koncept dokumentit për suspendimin nga puna të çdo zyrtari me rast të ngritjes akt akuzës për korrupsion apo kishpërdorim të detyrës zyrtare. Një politikë që shprehimisht është duke bërë të qartë se korrupsioni në institucionet tona dhe kudo që shfaqet do ta marrë përgjigjen e merituar dhe do të jemi të pakompromisë. Kosova vazhdon të përballet me kritika për shkallë të lartë të korrupsionit dhe mangësive në luftën kundër kësaj dukurie, posaçërisht në raste të nivelit të lartë. Shqetësime për këtë dukuri kanë ngritur dhe faktorët ndërkombëtarë në Kosovë, të cilët kanë paralajmëruar se gjatë këtij viti do të shtyjnë përpara reformat në drejtësi, si një mundësi për të larguar Kosovën nga vendet më të prekura nga shkalla e korrupsionit. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.